Rreziqet në ekonomi për 2019-ën duket se janë rritur. Ky është konstatimi i Bankës së Shqipërisë, e cila rendit tre arsye, mes të cilave dhe situatën e tensionuar politike në vend. Këshilli mbikëqyrës vlerëson se rreziqet e kahut të poshtëm janë forcuar gjatë vitit 2019. Përkeqësimi i ambientit të huaj, situata e tensionuar politike në vend, si dhe përputhshmëria në kohë e rritmit të përmirësimit të ofertës me atë të kërkesës për kredi, janë faktorë të cilët mund të zhvendosin zhvillimet ekonomike poshtë pritjeve tona në të ardhmen. Por edhe pse kriza politike ende nuk ka ndikuar në ekonomi, Siko thotë se nëse ajo do të zgjas, mund të ndikojë në performancën e treguesve. Ne nuk kemi akoma të pasqyruar efektin e një situate, një situate të përkeqësuar politike në ekonomi. Banka e Shqipërisë do të vazhdojë ta monitorojë, do të shohë zhvillimet dhe sigurisht do të reflektojë në të gjithë indikatorët e treguesit. Paralelisht, Siko ndalë edhe tek treguesit e kreditimit që për 2018-ën shënuan në rënjen, si në vlerë absolute edhe në përqindje. Sipas tij, ka tre faktorë që kanë ndikuar në këtë situatë. Efekti mbi çmimin e kursit të këndimit, efekti kontabël i kursit të këndimit në pasqyrimin e tepricës së kredisë, fshirjet e kredive nga bilancet, fshirjet e kredive të humbura nga bilancet e bankave, efekti i kredisë, një kredie të madhe e cila është dhënë nga Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim për korporatën energjetike, pra nuk është ulur kredia në ekonomi, por është ulur shifra e kredisë nga sistemi bankar. Këshilli mbikëqyrës mbajti të pandryshuar normën bazë të interesit për lekun në masën 1%.